Mbas kësaj situate, për të qetësuar disi nervat, por mbi gjitha lëkurën jo të relaksuar, ju ftoj të gjithëve që të vini me mua tek dhoma e surprizave. Sepse kam ca. A, jemi te dhoma e grimit. Te dhoma e grimit, më thot vllai i madh. Sepse kemi ca dhurata që do ju shërbejnë shumë për juve që keni përdorur shumë shprehit e fytyrës gjatë këtyre ditëve dhe jo vetëm. Në Big Brother sonte ka ardhur Jeclair, Premium Skin Care, eliksiri i bukurisë së Kleopatrës. Nga antikiteti në një formulë farmaceutike francezo-greke me qumësht organik gomarice dhe përbërës të tjerë aktiv farmaceutik të certifikuar në Bruksel. Për një kujdes profesional të lëkurës suaj në shtëpi, si për vajzat edhe për djemt. Pra është njësoj e mirë dhe e nevojshme si për vajzat edhe për djemt. Kujdesuni për lëkurën tuaj me Jeclair Premium Skin Care. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ti gëzoni ju e ti gëzoni.